Morishani i rikthehet në një gjendje të tij normale gjatë një sezoni veror, në një ditëjave, ashtu siç ishte në vitin 2019. Një fluks i lartë automjetësh në dy anët e kufirit, që sipas dhënave nga policia, i kalojnë 12.000 shtetas brenda 24 orë, ndërsa procedurat për të kaluar kufirin janë thjeshtuar dukshëm. Ka filluar fluksi i automjeteve në hyrje dhe në dalje në pikën e përbashkët të kalimit kufitar të Murishanit si shkak i numrit të madh të turistëve të cilët qarkullojnë në dy anët e kufirit. Aktualisht po punohet me kapacitet plot dhe me forca të shtuara, ndërkohë që kontrollet bëhen me selektim me qëllim mos pengimin e qarkullimit dhe ecjen normale të turistëve drejt destinacioneve të tyre për të pushuar dhe për të kaluar. Një marrëveshje e cila ndër vite po funksionon mes dy policive të kufirit, asaj shqiptare dhe të malit të zi. Nga ana tjetër shihet rritjen nga ora në orë në dy anët të kufirit. Rradhët janë kilometrike, ndërsa policitë kufitare, si ajo shqiptare ashtu edhe ajo malezeze, janë vënë në dispozicion që të shmangen pritjet e gjata. Sezoni turistik i shumë pritur duket se ka nisur mbar, ndërsa nga shërbimet e pikës së kalimit kufitar të Murishanit mësohet se sipas dhënave fluksi është më i lartë me 60% krahasuar me një vit më parë dhe me rreth 10% krahasuar me 2019.